Jemi rikthyer, shkojmë me pamjet drejt për drejta nga Hamburgu. Shohim atmosferën e tifozëve tan kuqezin. Ja pamjet e Eno Begajt, vet kolegut Ernest Koçit, grupit ton xhirimit që janë prej fillimit të kampionatit evropian të dërguarit special të Report Televizion për të ndjekur nga afër pra këtë kampionat evropian, për të ndjekur kuqezin tan pa dyshim, radh par dhe këtë atmosferë. Këto janë pamjet live që po i sjell Report Televizion nga kjo atmosferë jashtëzakonshme shumë pranë stadiumit, rreth 5 kilometra larg stadiumit të Hamburgut. Kujtojmë siç raportoi kolegu Ernest Koçi, stadiumi ku do të zhvillohet ndeshja pra mes Shqipërisë dhe Kroacisë ndodhet në periferinë e qytetit të Hamburgut dhe është marrë tifozët tanë kanë marrë në krëmp, pothuajse nga qendra dhe po shkojnë drejt pra drejt stadiumit. Sigurisht që do të marrin dhe trenat, janë vendosur autobuzët, gjithçka është e organizuar, është model ky organizim në Hamburg. Shqiptarë të shumë nga të gjitha shtetet, madje dhe nga Bostoni, ne kemi intervistuar, ka intervistuar kolegu Ernest Koçi. Pra një atmosferë që të lë pa fjalë. Pra pa koment, teksa shojmë të brauritje, teksa shojmë të fest, teksa shojmë të marshim, teksa shojmë të gjithë të veshur me flamuj kuqezit të gjitha moshave, të ardhur edhe nga dragashi Kosovës, pra edhe nga zonat të thellat Kosovës, nga Shqipëria po e po, nga Maqedonia e Veriut, nga shtetet të tjera, nga diaspora jo, nga Suedia kishte shumë, nga Zbistra po e po, cilët edhe ata cilët jetojnë dhe punojnë në Gjermani, si shtetas të Kosovës, si ata të Shqipërisë dhe të Maqedonisë të Veriut. Pra, Gjermania është kthyer e tëra në një Shqipëri e vogël, në një kuqezi të jashtëzakonshëm, me këtë dekor i cili të lë pa fjalë për hir të vërtetës të një organizimi perfekt të tifozëve kuqezi. Ju lë pak dhe të shijojmë pa koment këto pamje, brohoritje dhe këtë atmosferë të jashtëzakonshme festive në Hamburg. Këto janë pamjet fantastike që vinë nga Hamburgu, teksa po i shohim së bashku të kësaj atmosfere plot gjallëri. Një atë tani po. Do të kemi një intervist sot Hamburgu flak kuqezi. Sigurisht, sigurisht, fitore, fitore. Me muzikë patriotike. Sigurisht. Folë të më parë. Atmosfera jashtë zakonqme sot në Dortmund, në Hamburg. Pa tjetër, pa tjetër, me fitore shala sotit. Me fitore, me fitore. Sfida e parë në Dortmund, dërsa sot në Hamburg, ku ka qenë atmosfera më mirë. Edhe këtu pa pavosh, edhe këtu pa pavosh. Dhe e knaqur me Shqipërinë, me rezultatet. Nga kanë ardhur, jetojnë në Gjermani apo kanë ardhur nga shtete tjera? Nërtil ishin nga Hamburgu, por që gjithsesi ju duhet lëvizje tani për shkak se një thirrje nga policia gjermane, gjithsesi ne do tentojmë të marrim intervistat e disa të tjerëve. Hamburgu sot kuqezi. Komplet, komplet këtë që zi. I knaqër me atmosferë? Shumë, për shte për mi. Jetoni këtu? Në Angli. Keni ardhur për ndesh? Po. Po edhe shpenzime ka shumë? Ka, s'ka në nësi jenë. S'ka në nësi, vesh fitore dojmë. Po për komtaren, mund të në thuash diçka, ndeshja par humbje, qëfar pret sot? Pati, që të bëjsh? Sa të kësë për fitore? Faleminderit. Faleminderit. Nërtil, përveç tifozve që janë në këmbë, si që kemi parë, shumë shpesh edhe gjatë pamjeve, ka edhe të tjerë të cilët udhtojnë me autobusa, por edhe makina personale, ndërsa më herët kemi parë në qendër të Hamburgut, ku ishte edhe nisja, edhe një varg makinash të dekoruara me ngjyrat kuqezi. E ja zakonshme është, në fakt, fantastike kjo pamje, nesti, një atmosferë që
nuk di ç'të them. Më tepër vërtet një kartolinë që nuk do të harrohet lehtë për të gjithë kombin shqiptar. Ajo që më bën përshtypje edhe në intervistat dhe prononcimet që keni marrë me tifozët, që shpalosin një qytetari dhe një duartrokitje sipër djemt tan Kuqezi pavarësisht dhe kanë një besim të verbër, le të themi, një besim të madh tek djemt tan Kuqezi për ndeshjen sot ndaj Kroacisë. Dhe kjo është shumë domethënëse, sepse tifozi është kryesori, është motivimi për lojtarët e kontarës, sepse në fundit për tifozët juaj ata 11 futbolistë titular, por dhe ata që futen zvëncues, sepse imagjinohet juaj në një stadium bosh, nuk shikon të askush. Dhe pa dyshim që kjo është një krenari e madhe dhe imbështetje e pakufishme e tyre Kuqezive tanë, të cilët e ka nisur festën 5 orë për para dhe urojmë që kombëtarja sot të na bëj krenar të gjithve. Një fitore do të ishte jashtëzakonshme në fakt, sepse do të na rriste shpresat për një kualifikim për të kaluar për mërtej, por prap 90 minuta janë ato cila do të vendosin. Do shohim se çfarë do të ndodhë. Gjithsesi me këtë paraqitje të tifozëve, me këtë pjesëmarrje, Shqipëria e ka fituar këtë ndeshje. Mendoj unë, pa hyrë fare në fush, me këtë qytetari dhe me këtë pjesëmarrje. Ndodhem në një pikë tjetër ku ka edhe tifoz të kombëtarës shqiptare, të cilët janë duke pritur edhe për akalimin. Është marrë karikimi i duhur për sfidën sot, e sa ta birrë është kjo? Edhe një birra, nuk i kom numëru, nuk kom fillu me arru, nuk po di. Besoj nga gëzimi për tifozët, për kombëtarën, për gjithë shka. Sigurisht, për kombëtarën, sigurisht. Nga keni ardhur? Na jemi nga Gjermania, për ndryshe shumë kemi është me Prishtinës. Edhe si ju duket atmosfera që bëjmë shqiptarët? Perfekt, dhe ka po zotë Shqipni. Dhe që jeton Gjermani, ka patur edhe ndeshje tjera, ka qenë kjo atmosferë? Në Dortmund pëm duket ka qenë pak ma shumë njerës, ose jënë koncentru vetëm një event, po në Dortmund pëm duket ka pas ma shumë njerës. Po me kombëtaren, i knaqur me çfarë ka dhënë fush? Me siguri që i knaqur, çunat ka dhënë maksimumin, po... A jemi live! Nuk mund të vetë gjithmonë rezultatin, nuk e caktojmë ne. Kështu që besojmë që sot të fitojmë, edhe të shumë pasaj. Andajnë dhe pak qaste nga ndeshja. Do nga bëni një parashikim dhe apret ndryshime informacion sot? Unë shpresoj më të mire me të zashtë ndeshje e vështirë. Kroatia në ekipi fort, po me një simpatizim të fort gjithë këtyre që kanë bërë rrugë të gjata për me po kombëtarën, shpresoj një rezultat të mirë. Ju keni ardhën nga Prishtina? Po, gjithsesi. Shumë shpenzime besoj për të ndjekur kombëtarën. Nuk llogaritën. Nuk jam në. Po për biletën, ka qenë lehtë ta siguroje? Aktualisht vllave ka siguruar, po mes Londrës edhe në rregull ka qenë. Faleminderit. Kalofshi mirë, suksese. Suksese. Faleminderit Nesti, faleminderit për këtë atmosferë, ndërkohë që ne do të ndjekim pamje. Unë të falenderoj Nesti dhe do të ndjekim pamje, do të jemi edhe në minutat në vijim. Falenderoj Pamas për këtë raportim të pandërprerë gjatë ditës së sotme. Ne do i kthehemi edhe pas pak, do të vijojmë me të tjera zhvillime, do i kthehemi pas pak atmosferës në rrugët e Hamburgut me pamjet e drejtpërdrejta padyshim, por dhe me raportimin e kolegut Ernest Koçi.